që në ure të mëngjezit në Gracjanitës a Fërprishtinës dhe në Gorashdevc a Fërpejes në Kosovën për endimore, pjestarët e komunitetit sërbë votuan në zgjedet për pushtetin lokal të organizuara nga qeveria sërbis. Votimet e sot me janë cilësuar të pavleshme nga autoritetet në Prishtinë. Këtu zgjedi organizuan për shkaktë, si që thuhet paregullësive të regjistruara në zgjedet e kaluara. Në maj të vitit 2008, qeveria Sërbis organizoj zgjede edhe në Kosovë me gjithë e Prishtinës e cila i cilsoj ato si veprime paralele të pavlefshme për shtetin e ri. Rëth 35.000 pjestarë të këti komuniteti ishtë në regjistuar për pjesmarja në zgjede e sot me pjesmarja në të cilat ishte më ullta se sa në ato të kaluarat. Një pjesë e përfaqësuzve të Sërbëve të Kosovës tonë se zgjede që organizohen nga Sërbia janë të domëzdoshme me që si shtuot, ende nuk ka një qasje të duhur të Prishtinës ndaj komunitetit Sërbë. Votuus të këti komuniteti e sot se organizimi i zgjedeve është dëshmi e funksionimit të shtetit sërb në Kosovë. Të gjitha partit politike të sërbis kanë kandidatet e tyre në zgjede të sotme. Dërka që përfatsus të partive politike sërbe që marim pjesë në institucionit e Kosovës, i cilësojnë si veprim të gabuar që nuk do të ndimojnë në kryimin e kushtëve për bashkjetes të komunitetit sërbë me komunitetin shumicë. Qeveria Kosovës i ka cilësuar zjedet të sotme të papranushme dhe të pavlevshme, ma dje për vetë komunitetin sërbë dhe për pjekët për integrimin e ti. Analistët kanë të reqër vëretën se zjedet e tila para qesin në punët e Kosovës nga një shtetë fëqin. Levizja vendvendosje kritikoj sot ashë për qeverin e Kosovës për mëzveprimin në ndalimin e zjedeve paralelje sërbe. Drejtuesit e kësaj lëvizje thanë se mos veprimi i qeverisë ka krijuar hapësirë për veprimin e Serbisë në Kosovë dhe heshtja e saj është nxitje dhe leje për mbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë. Analistët kanë nënvizuar se Kosova do të duhet të pengon të e tilla pavarësisht se qeveria ka përjashtuar zë mundësi të përdorimit të forcës për një gjë të tillë. Autoritetet në Prishtinë po bëjnë thire o sërbëve të Kosovës që të marim pjesë në zgjithet lokalit të 15 nëntorit të, të para që nga shpallja pavarësisë së vendit duke e cilësuar atës si një rrug të përmbushje së kërkesave dhe të drejtave të sërbëve të Kosovës. Këta të fundit të mbështetur nga Beogradi vazhdojnë të kundështojnë pavarësinë e Kosovës dhe rrëdhimisht edhe institucionet e saj. Për zërin Amerikës, Leonat Shehu, Prishtin.